Video da vicino. Guarda. Allora, c'è anche qua? Sì. Hai un buco qua. Un attimo. Prendi questo, fai capire. Ok. Da qua? Sì. Qua. Ok. Va bene. Questo ci sta. Capito? Bel metodo. Questo davvero mi è piaciuto. Ja t'ja u tregoj më dhe njërë si bëhet një izolim. Pas i kemi edhe plasmasin këtu, kapim qandrën. Okej. Okay. Kemi kapur qandrën. Nga mezi diskut, këtu, deri tek kjo këtu. Hedhim këta. Ja ku e kemi mbaruar. A ju pëlqen? Do ta shihni nga afër. Ja u tregojmë nga afër. Që mos të argjoni skoç gazeta ku diun se çfarë bëni ju shkenca, i kam bërë dhe unë. Por njeriu evolon. Atëherë na ndiqni edhe për bojën edhe mos disni ignorant. Ja ku jemi bërë gati tani. Kemi pastruar, kemi izoluar. Pistoletat janë gati, boja është gati. Po çke? Morën mendë. Atëherë, si që shikoni,
Do fillojmë me këtë satën një mishe për të mbushur cepat. Dhe pastaj do vazhdojmë me një pikë treshe. Që vëmë një skoç rreth rrotull këtyre, sepse ajri nuk ju hangra shumë kohë.
Ja t'ja tregoj mirë nga afër si ju duken, si përdoret parë. Vetëtim. Tani do t'i japim me thatë një pikë treshe për ta mbushur sa më mirë, sepse kjo ishte më shumë për t'i dhënë cepave për mos ta zhvuar bojkot. Ja ku jemi bërë gati për dorën e dytë. Si shikoni, kemi marrë thatë një pikë treshe. Po ulim në 1.8 bar dhe të vazhdojmë. Duhet të mbyllim pak. Rrisim edhe pak të shumë një pikë nëmë. Kjo rrëtë ka qënara. Kemi përgatitur 400 gram lak, falni, boj, për këtë asatash lak. E bëm luqit o direta, ose për pastel, për ata që se kuptoj luqit o direta. Unë për disjet, kur i lyë e ngjyre zezë, zjetë gjithmonë në 0.20 të benzit. Eshtë shumë luqi do. Kemi një problem të vogël këtu, por do ta zgjidhim.
qëshnau këpët mezi. Ja ku i kemi mbaruar. A doni t'i shifni nga afër. Ju kritikët më shumë. Kalon tek i dyti. Ja dhe i treti. Keni kujdes me tretin dhe me tetin se është problem. Ja dhe i katërti. Ja dhe të katërt. Po na pret ai parakulpi aty po. Është dhe një aty të rruga që po pret. Por duhet na thajnë pa këto sepse janë në ngjyrë bardhë këta dhe. Prandaj nuk i luajmë gjitha njerëz. Megjithatë, ti gëzoj burri uj këta disjet, pastaj flasim për tjerat. Ja ku i kemi mbaruar dhe disjet. Po doni të shikoni nga afër, shikojini. Kalojmë tek i dyti. Po ja u afroj se. Thoni e mbajti largë që mos i duken defektet. Treti, ja dhe i katërti. Ja dhe të katërt bashkë dhe t'i gëzoj buri ujë.